Në Tiranë u organizua për të dytin vit radhazi Panairi Çifti i Lumtur, i cili do të qëndrojë hapur për 4 ditë. Për të dytin vit radhazi në Tiranë vjen Panairi Çifti i Lumtur. Organizatorët më të suksesshëm të eventeve dhe ceremonive martësore, fustane nusërie dhe stilist të njohur, studio dhe fotograf profesionist, qendra trajtimesh estetik dhe produkte të njohura internacionale, mund të bëjnë që dita juaj e dasmës të jetë e paharruar. Njërisi në këtë eveniment është edhe pjesëmarrja e stilistes Enadat Nikola, e cila vjen me një koleksion veshjesh kushtuar ditës së celebrimit të çiftit. Nuk është se ne kemi bazën e prodhimit tonë në atelje veshjet e nusëve, por kemi qenë gjithmonë krijues të kësaj game. Nga ateljat Nikola mund të marrin dhe këtë fustan të bërë me porosi, sa më afër karakterit, natyrës dhe dëshirave të nusëve të reja. Përveç kësaj, jam këtu edhe për të krijuar dhe për të caktuar një kohë të ri veshësh ato të celebrimit. Kushdo që do të përfitojë nga ofertat më të mira në mesin e profesionistëve, mund të shfrytëzojë 4 ditë tek këtij panairi, ku çdo gjë do të jetë në shërbim të klientëve.